gjithë shka që ka mbetur është tani që ta shijojmë këtë pjatë me të vërtet të jetë shishme. Vazhdojmë tani me pregatitjen si bazë për recetën e sontme dhe na nevojitet mish viqi i bluar. Unë në total po përdor 500 gram mish viqi. Vi miqin e viqit të parën do i shtoj 3 lugë gjele thërmia buke ose prizla. Një vejs. Gjysëm qepe të bërë në rinde. Një lugë kafe e piper të kuq. Një lugë kafe e kryp. Dhe një lugë kafeje euro zacin chili, si gjithmonë në të gjitha recetat që përdor mish, shtoj nga kjo chili. Tani me dorë, do përzijem mirë për disa minuta, derisa të fitojmë një brumë të mirë, sa më shumë që e ngjeshim brumin për qofte, aq më të mira do na dalin. Tani kështu në një pjatë të thellë ose në një tepsi më të thellë, do shtoni 4 deri në 5 lugë gjelle miell, normal nuk do na shkon e tëra, por të ketë miell për të rast. Duar të i bëjmë me vaj, dhe nga brumi që e pregaditëm për qofte. Do vazhdojmë që t'i formojmë qoftet dhe t'i shtojmë këto të mielli. Do i bëni të mdoja, aqë sa keni dëshirë ju. Tani do i shkundim kështu qoftet, që të lihen me miell nga të gjitha anët. Vazhdojmë me pjesën tjetër të recetës. Për recetën, gjithashtu do kemi nevojë për këpurdha të freskëta, por do i lëmë kështu të tëra, kështu si janë. Dhe në total unë po përdor 300 gram këpurdha të freskëta. Qep nga këto të voglat kështu, por në qofse nuk mund të gjeni, do shtoni qepa të thjesht, pra qep të madhe do e bëni në rinde, por që me të vërtet do marrin shumë shije të mirë dhe do duken shumë bukur në pjatë. Si dhe 300 gram patate të reja të vogla të lara mirë. Gjithashtu do përdor edhe disa karota të prera kështu në sobza më të mdoja, thjesht për t'i dhënë pak ngjyrë. Një tigan në zjarë mesatar, unë kam shtuar një lugë gjelle gjallë që të shkrihet, por ju pëdeshët të njëjtën recetë mund t'a përshtatni me vaj ose me margarinë. Parat do i shtojmë qepet. Bashkë me qepet do i shtoj edhe këpurdhat. Do vazhdoj që t'i fërgoj kështu në temperaturë mesatare 5 deri në 7 minuta, derisa që t'i janë skuqur mirë edhe qepët edhe këpurdhat. Pasi në tigan ka ende vend, do i shtoj edhe karota këtu, që të fërgohen edhe karota pas, bashkë me perimet. Tani në fund fare, pasi janë fërgohen mirë, do i shtoj edhe patatet. Tani të perimet do shtoj euro zacin për zjerje nga kjo e kajt dërta për perime. Dhe në total do shtoj 2 lukë kafeje, që do jetë në vërtej 8 shije të mirë të saj dhele. Një lukë kafeje të për të kush, duam që të mërë një gjyrë të bukur gjela. Perimet i kemi gati, vazhdojmë tani dhe i shtojmë në një tepsi, ku edhe dhe pjekim dorën. Në të njëjtin tigan, aq i ndyrë sa kam betur në tigan, që pse keni si kur unë tiganin që nuk në gjatë, aq do e lini. Dhe qoftet, do vazhdojmë që t'i shtojmë këtu, për t'i fërguar njëherë pak nga të dy anët, dikon 5 deri në 7 minuta. Vazhdojmë i fërgojmë në të dyja anët qoftet për 4 deri në 5 minuta. Tani edhe qoftet vazhdojmë i shtojmë këtu në tepsi dhe salcën do e pregadisim në tavën aty ku edhe i fërgojmë qoftet, pasi e kanë lëshuar edhe lëngun qoftet. Mos ta mundim për atë shija të mbrinda. Tu të tava, ku edhe i fërguam qoftet, si që thash, këtu do e pregadisim salcën. Njëherë do shtoj 250 ml ujë. Një lugë gjele, pasta domate.
Tani këtu, për tepër, edhe më kremuze, do shtojmë 200 ml krem pana për gatim, ose hopla për gatim. Do bashtojmë që të përzijem, që të gjithë përbërsi që kemi shtuar mrenda të bëhem bashk. Të shopim ma ka nevoj për të shtuar edhe pak uj. Do i shtoj vetëm edhe 100 ml tjera uj nga hopla që kam vitur këtu në inë. Tani tër salcën që e kemi pregatit, e shtojmë këtu në brenda në tepsi. Tani kam vitur vetëm që ta fusim në furë. Fura është nxeht në 250 gradë dhe do e mbajmë aty për 30-35 minuta dhe i kontrollojmë patatet, pasi atyre dhe ju duhet kohë më e gjatë për zjerje. Tani, në këto momente, darka dhe është gati. Me të vërtit aroma është aq e këndshme, ju sugjeroj që ta provoni. Dhe tani, momenti është ju demonstruar se si duket. Me të vërtit është fantastike. Gjithçka që kam mbetur është tani që ta shijojmë këtë pjatë. Me të vërtit, të jetë shishme.